qarku i firit, si pas gjitha gjasave, do të nisë të mbaj rekord në numrin e lartë të përfaqësuesve të qeverisjes lokale, të cilët kapen me presh në duar, në abuzime shumë të rënda me detyrën. Rasti i fundit është ai i prefektes Firit, Raimonda Balilaj, ish kryetarja e bashkisë Patosit. Ajo është pezulluar në ushtrimin e detyrës për një skandal tashmë të dalë në dritë. Zonja në fjalë, në kohën kur ishte kryetare e bashkisë Patosit, i ka dhënë firmës Genti 001 me pronar 100% të aksioneve Ilir Dervishajn, i cili, si pas pak, për 3 vite rresht, 2019-2022, është pallur jo pak, por në 32 procedura prokurimi fitues. Skandali thellohet pasi antarja e Asamblesë Partisë Socialiste, pra njëra prej pionierëve të Edi Ramës, këto procedura prokurimi i ka dhënë ende pa nisur tenderi. Ka mjaftuar vetëm një firmë e Raimonda Balilajt, fap, ashtu si shdi dhe kryeministri, që parat e taksapagusve të bashkisë Patosit dhe më gjerë të shkonin në një xhep goxhat thellë. Gjatë hetimeve, rezulton se Balilaj ka bashkëpunuar me 6 zyrtarë të bashkisë, gjatë kohës që ajo drejton të këtë bashki. Mes tyre, ishtë nën kryetaren Anisa Petani dhe sekretarin e përgjithshëm Shkëlqim Beqiri. Rasti i Balilajt është vetëm një ndër qindra dhe mira rastet e zyrtarve të korruptuar që Partia Demokratike denoncon çdo ditë. Por ne rikujtojmë se hetimet dhe vendimet që mund të merren për të korruptuarit e Edi Ramës vihen në pikpyetje, kur sheh lëvizjet hilacake të qeverisë dhe të vetë Edi Ramës për t'i amnistuar këta kriminel me xhepat thellë, duke nisur edhe nga amnistia që po përgatisin këto ditë. Apo kur shikon përpjekjet e spakut për të kapur balilët e vegjel dhe për të shpëtuar bajlozët që janë në kryet të kupolës të korruptuar të Edi Ramës. Për këta ka vetëm një zgjidhje, protesta dhe vetëm protesta, mosbindje civile dhe patjetër qeveri teknike, e vetëmja formulë që shqiptarët të zgjedhin lirisht dhe të vendosin vetë për fatin e tyre, o sot o kur.